Më kja zirë e u theqë fakultetin artëve. Lirë ta përmendi talentin. Talentët shkojnë përmes fakultetit artëve. Ka dorë këtu në këtë sukses edhe shkolla e artit që është në Kosovë? Po, pa më dyshje, një prej segmenteve kryesore ndërtimin dhe formimin e talentëve të ri është edhe fakulteti artëve me programet që i ka. Veç këtyne të ri të shkojnë gjenë edhe mënyra tjera për të studiu edhe jashtë, edhe ajo nuk kanë ashkalohet. Pajtona plëtsisht me ato që tha Blerta, do me thonë në Kosovë ka ashtë talent, edhe ashtë mundësi, edhe ashtë potencial sa do të duhet, do me thonë, qeverite tona edhe të kaluar edhe tashme që të kryoj një strategji nacionale për promovimin, mbështetjen e kulturës përgjithsi, po në veç anti kinematografisë. Do me thonë, gjitha sukseset, sidomos këtë vitin e fundi, do me thonë, një prej promovimeve kryesore të Kosovës ka qenë përmes filmave që kanë marrë çmime dhe jenë prezentu në festivalin ndërkombëtare. Gjosa? Po, përgjigjen shumicën e argumenteve mi marrën tre folësit, po vesh kisha shtu në ato që me ju bashkan gjitha, asaj që ka tha Haziri, me të vërtet kemi shumë aktor edhe aktoret talentum, kemi po ashtu regjisor të ri të cilët në 10 vjetë e fundit, më starojmë 10 vjetë e fundit, qendra kinematografike është hapë për talentet e reja, sepse një ko shumë gjatë ka qenë, kanë qenë, ndoshta, nuk ka pas mundësime me aplikuat në këtë mas, do me thonë, dhe janë ndrë.